kemi sërish një komunikim me kolegen Afrovita Hysaj, e cila bashkë me të ka aty pranë edhe kryetarin e Partisë Socialiste për Qarkun e Vlorës, zotin Ervin Moçka. Afrovita, linja është për ju. Atëre, për të marrë sigurisht edhe një opinion mbi se atë se si ka vijuar në fakt procesi deri në momentin që jemi duke folur, është ora 5:20, ndërkohë që jam tashmë me kryetarin e Qarkut të Vlorës, zotin Ervin Moçka, për një opinion. Si e keni parë situatën deri në momentin që flasim? Ju e keni ndjekur fakt që prej? Po, e kam ndjekur prej orëve të para të mëngjesit, gjithë procesin e kem drejtën, të shpërndarë në territor. Ka qenë një proces mjaft i qetë, zgjedhje mjaft e qeta, njerëzit kanë votuar normalisht, nuk ka pasur asnjë incidenti. Gjithë janë drejtuar në kutitë e votimit dhe kanë shprehur vetën e tyre. Siç e shikoni, tashmë jemi drejt fundit të numërimit, procesit numërimit, kur mungojnë përveç 4 kutive në tavolinë dhe 6 kutive të tjera dhe së shpejti del dhe rezultati final. Gjithatë, rezultati, të themi, deri në momentin që flasim, ka një diferencë? Po, ka një diferencë. Ka një diferencë të konsiderueshme në këto momente. Në fakt, një pyetje të një kolege tuaj në para që mendonte se rezultati do vendoset vetëm nga një zonë të caktuar, janë përgjigjur që rezultati do vendoset në çdo kuti, pasi ishte pritshmëria dhe ne shikonim dhe frymën e njerëzve, të cilët prisnin këtë rezultat dhe kishin pritshmëritë që në çdo kuti do të kishte një rritje për kandidatin e Partisë Socialiste, zotin Angel Tavës. Ata problematike nuk ka pasur. Jo, nësa rezultatën. Jo, dhe ju po e ndiqni dhe proces në numërimi, dhe është një proces mjaft i qetë, mjaft transparent dhe po ecën dhe gjamje dhe me ritme. Në gjitha të ka pasur, në fakt, situata të themi apo pretendime nga kampio opozitar për gjatë procesit të votimit? Kjam në djeni të qa pretendime mund të këtë pasur në gjatë procesit të votimit, se në qofse nuk e di pretendimi vetëm i kartave, nuk do të thot që jam penalizuar vetëm votusit e tyre tonë. Votusit nuk mund të ndash dhe nuk mund të adish për këtë votojnë, se përndaj dhe vota është e fshet. Mund të jenë penalizuar edhe shumë votus të tanët për shkak të mos të renovimit kartave të identitet. Politikisht, edhe ju përfaqësoni si Parti Socialiste normalisht, ka një ndryshim nga situata e vitit kaluar me situatën e këtij viti? Në vota flasim. Ndoshta edhe njerëzit i lodhi kjo situata, ky tensioni, dhe në fund fare vendosin që ta jepnin masivisht votën për kandidatin tonë, plus që një kandidat i sprovuar, një kandidat me mjaft eksperiencë dhe që ka treguar që ka menaxhuar diçka kundrejt një kandidati që vinte dhe ishte i panjohur apo importuar. Është vot për kandidatin, të flasim. Normalisht është kandidati që përfaqëson Partinë Socialiste. Partia Socialiste ka përzgjedhur këtë kandidat dhe normalisht u votua masivisht nga dhe presim në fakt deri në fund të rezultatin, por nëse duket gjasat janë që është votuar masivisht nga edhe në rolin e kryetarit të Qarkut, që sigurisht koordinoni punët, së themi, me bashkit e Qarkut. Çfarë për të ndryshoj, të themi, me ardhin e kryetarit të ri, me emërimin e kryetarit të ri? Do të vazhdoj bashkëpunimi që kemi pasur me kryetarët para ardhës. Kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me kryetarin me bashkinë e Imarës dhe shpresojmë, jam i sigurt, do të vazhdoj këtë bashkëpunim edhe në ranë Qarkut. Absolutisht po. Nuk mund ndërpritën shërbimet ndaj qytetarëve. Faleminderit shumë, zotë Moçka. Faleminderit. Linja në studio. Faleminderit shumë, Afrovita, për këtë komunikim dhe këtë lidhje që sapo na prezantuat. Zotë Kikia, rikthehemi sërish me ju. Ndoqëm këtë deklarat të zotit Ervin Moçka, kryetarit të Partisë Socialiste për Qarkun e Vlorës. Si e shikuat ju këtë deklarat të tij? Është përpjekje për të lexuar votën e banorëve të Himarës apo për të argumentuar më sakt atë që ajo quajti një votë masive, për të kuptuar se çfarë ka ndryshuar nga viti i kaluar kur Fredi Beleri ishte fituar si zgjedhjeve në Himar, edhe pse me një distancë shumë të vogël nga kandidati socialist, në një përmbysje brenda vitit
me një rezultat shumë të thellë. Dhe ajo që kryetari i Partisë Socialiste për Qarkun Vlorë konsideron është fakti që banorët, qytetarët u lodhën atë situatën odisenë krijuar në mënyrë sistematike, historia një vjeçare e Belerit, dhe që sipas ti bëri që të japin votën për Partinë Socialiste për të dhënë fund kësaj odiseje. Për të ndihmuar bisedën, referohem këtu edhe asaj se çfarë tha më herët zoti Bido, ku deklaroi se gjithmonë Himara protestoi me anë të votës, protestoi ndaj zotit Goro për shkak se ai ishte konsumuar politikisht edhe prej viteve që kishte në pushtet, por nga ana tjetër, ky rezultat i ditës së sotme e konfirmon atë që ka ndodhur një vit më parë, pra ka qenë një vot proteste ndaj zotit Goro dhe jo ndaj Partisë Socialiste. Protesta me vot është natyrës njerëzore, që shpesh në pamundësi për të protestuar fizikisht, qytetarët protestojnë përmes votës. Në fakt, ajo që quhet protest me vot është vota kundër. Dhe kjo është një karakteristikë e votuesit shqiptar, pasi në përgjithësi ne nuk kemi votuar pro, që do të thotë mes dy alternativave nuk kemi zgjedhur alternativën e re, nga që është më e mirë, nga që premton ndryshimin, premton përmirësimin e standardeve të jetesës, të arsimit, shëndetësisë e kështu me radhë. Por kemi votuar kundër. Nëse do të ndalojmë pak dhe të kthejmë kokën në zgjedhjet e përgjithshme, në 2005 kishte një votë revolte kundër qeverisë së Fatos Nanos. Atë kohë. Dhe ne rikthyem Partinë Demokratike me Sali Berishën në pushtet pasi e kishin rrëzuar në 97 me një kryengritje të armatosur. Për shkak të abuzimit të madh me korrupsionin që bëri qeveria e Fatos Nanos, pati një vot kundër Nanos që solli Berishën në pushtet. Dhe Berisha qëndroi për dy mandate. Në 2013 ishte një vot sërish kundër Berishës për ta larguar që solli Ramën në pushtet. Sot, në të njëjtën mënyrë, opozita janë shpreson që do të vijë në pushtet vetëm duke denoncuar korrupsionin e qeverisë, duke dëshmuar çfarë ka bërë, dhe po të shikojmë, opozita nuk reklamon një alternativë të vetën. Kush është, njerëzit e ri, ekipi i ri, platforma, çfarë do bëhet e tjerë, por denoncon në mënyrë sistematike aferat korruptive të qeverisë, duke e parë këtë si mënyrën e vetme për të ardhur në pushtet. Kjo është ajo që quhet vota e revoltës. Dhe nëse në zgjedhjet e vitit 2025 qytetarët do ta ndajnë mendjen që t'i largojnë socialistët nga pushteti, kjo do të jetë sërish një vot revolte ndaj atyre. Pra nuk është një vot pro që un po e zgjedh këtë sepse është më i mirë se sa ky, por un po e sjell në pushtet që të largoj këtë. Këtë gjë përpo që të thoshtë edhe kryetari i Partisë Socialiste të Vlorës për rezultatin e zgjedhjeve të Himarë. Qytetarët janë lodhur me këtë historinë e gërmërrit
me Fredi Bellerin, jo grekët, jo shqiptarët, jo... Dhe kur në tavolin hidhet sërish një kandidat i cili mund mos ketë formatin individual të Fredi Bellerit, po gjithsesi vinte nga e njëjta forcë politike dhe kishte të njëjtin narrativ në komunikimin publik, qytetarët preferuan që të kthehen në votë shumice nga Zoti Tava për të mbyllur historinë greke të Himarës. Se pas vitesh që ishte në një lloj qetësie në këtë drejtim, Befas u rikthye në qytet të vëmendjes pikërisht me historinë greke. Dhe edhe pse Zoti Tava është një qytetar me komsi greke, në gjithë diskursin e tij publik gjatë fushatës dhe më tej, s'ka askund një ide që ta shfrytëzoj këtë fakt në shërbim të qarqeve greke, sepse ka dëshmuar integritetin e tij politik, ndërkohë që Zoti Gjikuria ishte i papërvuar në këtë drejtim. Dhe njerëzit që duan qetësin, stabilitetin dhe rikthimin në përditshmërinë në normalitet për të marrë me punët e tyre, ne nuk mund të riskonin për të votuar një njerëz për cilin nuk din, s'kishin asnjë lloj sigurie se si do të vepronte nesër, nëse do të ishte thjesht një menaxher i qytetit apo do të t'i shërbente edhe ky situatave të tensionit me sfonde nacionaliste me cilat Himara ishte përballur në mënyrë sistematike më herët, dhe atë komunitet të vogël njerëzish e kishin lodhur, sepse Himara si njësi administrative është shtrirë në shumë zona rurale, por sa herë flitet për Himarën, parasysh kjetë vetëm ajo qyteza e vogël ku njerëzit shkojnë me pushime, dhe ka qenë pikërisht kjo që është përballur me këto situata. Që në këto kushte unë e gjej të vërtet analizën e kryetarit të Partisë Socialiste për të justifikuar këtë votë masive, edhe pse vazhdoj të mendoj që mekanizmat të denoncuar nga opozita kanë patur impaktin e tyre në rritjen e numrit të votave, por gjithsesi kjo votë masive e përmbys iden që procesi zgjedhor mund të kishte patur një tjetër rezultat në qoftë se nuk do të ishin kryer këto manipulime. Kam fjalën për transferimin e qytetarëve nga Gjirokastra në Himar apo përdorimin e aseteve qeveritare siç janë ndarja e lejeve të shtëpive. Vota masive tregon që edhe me gjithë këto manipulime, nëse do t'i marrim të mirëqena sërish, nuk do të ndryshonte rezultati i zgjedhjeve. Për mendimin tim, opozita duhet të ulet dhe të analizoj ftohtë. Qartë, Zotë Kekia, faleminderit shumë që ishit me mua në këtë transmitim disa orësh.
Faleminderit për gjithë opinionin që ndat, për gjithë analizën e saktë që bët këtu në studio në këtë transmitim maraton RTS 24 që duhet të ka nisur në orën 7 mëngjesit të datës 4 gusht dhe po vjon ende edhe në këtë moment. Faleminderit shumë. Se kënaqësi që të përcjellnim për teleshikuesin e RTS 24-s të gjithë ecurinë e këtij procesi nga përmbyllja e votimit me fillimin e numërimit të votave dhe në një farë mënyrë deri në konfirmimin e fituesit në një farë mënyrë. Në një farë mënyrë, por gjithsesi pritet ende përfundimi edhe i kutive të fundit votimit për të kuptuar se në shifra është zyrtarisht rezultati zgjedhor. E rëndësishme është që ishte një proces i qetë pa probleme dhe mbi gjitha disi rrallë që ta presësh rezultatin final të një procesi zgjedhor në studio televizive, pasi ne jemi mësuar me rezultate që dalin pas disa ditësh, pse jo edhe pas disa javësh. Qartë, faleminderit shumë dhe një herë tjetër që ishte me mua. Jemi pra me zgjedhjet në bashkin e Himarës, dhe në këtë momente që ne flasim janë numëruar 27 kuti, në KZZ numër 88 dhe Zoti Tavo, kandidati i Partisë Socialiste, ka siguruar 3.825 vota dhe Zoti Gjikuria ka siguruar 2.272 vota. Zoti Gjikuria është kandidati i koalicionit të Bashkëfitojmë, ndërsa në këtë moment do kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Afrovita Hysaj, e cila po ndjen nga afër procesin në bashkin e Himarës. Është një proces që duhet thënë ka nisur dhe po vijon që nga ora 7 e mëngjesit të datës 4 gusht me procesin e votimit më herët, ndërsa me të shënuar ora 12:00 po ashtu ka nisur dhe procesi i numërimit të votave në bashkin e Himarës, dhe pikërisht për këtë proces do të flasim edhe me kolegen Afrovita Hysaj. Afrovita, linja është për ju, për të bërë një rezume të plotë të asaj se çfarë ka ndodhur në këto zgjedhje. Duhet thënë që ka mbetur edhe 9 kuti për të numëruar dhe për të shpallur kështu edhe zyrtarisht fituesin për kryetarin e bashkisë së Himarës. Atëre, po, jemi në fund të procesit të numërimit të votave dhe për të qenë korrekt, kanë përfunduar të dy kutit e radhës, ndërkohë shëmbeten edhe 6 kuti të cilat, dy prej të cilave janë në proces numërimi, ndërkohë që 4 të tjera vazhdojnë të jenë në pritje. Pra, duke qenë drejt fundit të kutive të votimit, ka tashmë pak edhe një bilanc të themi të votave të numëruara në këto momente, dhe të paktën në bilancin paraprak që ne kemi të përgatitur, jemi me vetëm 28 kuti. Në llogaritjen e 28 kutive, duke heshur 8 kutit për cilat kanë qenë në proces, 4 në pritje, 2 në proces numërimi dhe 2 të tjera sapo kanë përfunduar, atëre me rezultati pra të këtyre 28 kutive, ka një përditësim të shifrave. Dhe në 28 kutit të numëruara, 1.629 vota është diferenca mes dy kandidatëve. 1.629 vota në favor të kandidatit Vangjel Tavo, ndërkohë që totali i votave për Zotin Tavo është 3.963 vota, ndërkohë që nga ana tjetër Petraqi Gjikuria numëron 2.314 vota. Mbeten ende disa prej kutive pra për të numëruar, ndërkohë që ato të cilat kanë përfunduar për ata cilët janë dhe të interesuar për të mësuar më shumë mbi kutit e se cilës lagje apo se cilët fshat që ka mbetur pa numëruar dhe që sapo ka përfunduar në fakt numërimi për pjesë të tyre, kemi rezultatin e lagjes e fshatit, më falni, Shën Vasil, ku rezultati është 82 vota për kandidatin Gjikuria dhe 78 vota për kandidatin Tavo. Ndërkohë që Himar Shkolla rezulton që të ketë 170 vota për kandidatin Tavo dhe 200
128 vota për gjikurinë, ndërkohë që 4 vota janë të pavlefshme. Dërmi Shkolla, 111 vota për zotin Tavo dhe 107 vota për zotin Gjikuria. Ndërkohë që Himar, Lagja 1 Maj, ka 84 vota për zotin Tavo dhe 193 vota për zotin Gjikuria. Kuç Buronja është një tjetër kutije numëruar, ku rezultati është 127 vota për Tavon dhe 23 vota për Gjikurin. Pra, këto janë rezultatet e deritanishme, ato të cilat kemi pasur, kemi mundur që të marim edhe proces verbalet finale nga se cila prej tavolinave, ndërkoshë për të rikëtër dhe njërë tavolinave, është janë duke plëcuar dy rezultatet të tjera të dy kutive të radhës që janë numëruar, dy prej kutive janë në proces numërimi, ndërkoshë katër të tjera pra mbeten në pritje për të numëruar. Është drejt fundit, jemi drejt fundit të gjithë këtij procesi dhe të paktën sipas asaj se çfarë parashikohet, pas një ore pritet që i gjithë procesi të ketë përfunduar me pjesën e numërimit. Lidhur me situatën. Situatën, për të rikthyer edhe situatës në sallë, sikur se mund të vihet re, në fakt salla tashmë duket pak më e zbrazës se sa ishte me fillimin e këtij numërimi, ka një pjesë të vëzhguesve të jashtëm ata të cilët ishin pikërisht e pjesa e publikut, të cilët janë larguar, sigurisht pjesa më e madhe e tyre i referohet kampit opozitar, e kemi përmendur në fakt edhe më parë, drejtuesit politik të kampit opozitar tashmë nuk gjenden në sallë, ndërkohë që vazhdojnë të bëjnë detyrën e tyre, sigurisht të gjithë vëzhguesit dhe ata që janë numërues në për tavolinat për kace. Është proces i qetë në momentet që flasim, sigurisht ka një atmosferë edhe pse jo të themi ekspresive, jo shprehur atmosferë feste tek kampi socialist, të cilët me një rezultat të thellë janë dhe udhëheqin rezultatin e zgjedhjeve të Himarës. Dhe në momentin që flasim dhe që sigurisht me kutit të cilat pritet të numërohen, nuk ka qasa për të ndryshuar rezultatin final. Pra, në farë mënyre, fituesit tashmë dihet, megjithatë, se sa do të jetë rezultati diferencës mes këtyre dy kandidatëve do ta presim ta mësojmë deri në numërimin e kutisë së fundit. Është një situatë e shet, ndërkohë që në sallë vazhdojnë të jenë edhe të jenë prezente që prej fillimit të numërimit të votave drejtpërdrejt politikë qarku të Vlorës Zoti Blendi Klosi, shoqëruar me dy prej deputetëve të qarkut të Vlorës dhe njëkohësisht njëri prej tyre edhe i zonës së Himarës, siç është Zoti Vullnetina, nga ana tjetër deputeti Ilir Metaj ka kryetar, është kryetar i Sharkut dhe kryetari i Partisë Socialiste e më pas kryetari në detyrë i Bashkisë së Himarës zoti Ashila Bollano. Pra prezenca e socialistëve vazhdon të jetë në sallë me të gjithë drejtuesit e tyre, ndërsa nga ana tjetër kampi opozitar duket se është larguar dhe nuk ka dashur të marrë pjesë në vijimin e të mësuarit të rezultatet për kutit të cilat kanë mbetur. Jemi pra në fundit dhe fatmirësisht ka qenë një situatë për tu vlerësuar në një farë mënyre me nga të dy kampet, qoftë në opozitë dhe qoftë nga majoranta. Një situatë e shetë qoftë në procesin e votimit, por edhe në procesin e numërimit. Rezulton në e njëjtë situata, me atë që tha edhe deputeti Metaj në lidhjen e më parë shpenqin me kishin pak më herët, kur a i deklaroj që ka pasur një largim nga sala të koalicionit bashkëvit të ngjitur përfaqësuesve të saj, paktën të pjesës më të madhe drejtuese të tyre, ata janë larguar dhe nuk kanë rikthyer më në stall, duke pranuar kështu në një farë mënyre edhe humbjen në këtë zgjedhje. Ne nuk mund ta themi, në fakt nëse e gjithë largimi nga kjo sallë është për shkak të pranimit të humbjes në farë mënyre, sigurisht nuk e dim nëse ka do të rikthehen në momentet e fundit, por ajo që dim është se të paktën kandidati Petrash Gjikuria ka qenë prezent shoqëruar që prej fillimit nga bashkëshorti e tij, ndërkohë që në një prej momenteve është larguar nga salla dhe nuk është rikthyer më. E njëjtë ka ndodhur edhe me deputetin Vanja
Lule dhe sigurisht edhe me themi drejtuesit lokal të Partisë Demokratike të cilët kanë qenë pjesë e nisjes së procesit të numërimit të votave. Sigurisht është edhe Afrovita Thimojani, kryetare e Partisë Demokratike për Bashkinë e Himarës, tashmë pra nuk janë më prezent në sallë. Megjithatë, nuk na mbetet dhe nuk na takon të gjykojmë nëse largimi është për shkak të pranimit të humbjes apo në një moment final do të rikthehen sërish në sallë. Po më kemi rezultatin final aprovit, duke qenë se jemi drejt përfundimit, por me këto ritme që po ecet, kur mund të shpallet dhe rezultati final i kryesdhjetës? Mbeten për të hapur vetëm 4 prej kutive. Normalisht me ata të cilat me ato kuti të cilat janë duke në proces. Pra nëse i referojmë vetëm këtyre 4 kutive, pas rreth 1 ore, sigurisht edhe kohën që duhet në plotësimin e procesit verbaleve, mendohet që i gjithë rezultati të jetë publik dhe sigurisht edhe i ajurnuar nga KSZ, por nuk dim ta themi nëse koha do të jetë edhe më shpejt se sa 1 orë apo do të jetë me minuta pak më zgjatur se sa 1 orë. Megjithatë, prafërsisht rreth 1 orë do t'i duhet të 4 tavolinave të numëruesve për ta përfunduar totalin e numërimit të këtyre kutive.